Ju përshëndes gjithëve, ndodhem në lagjen Berbere, në qytetin e Krujës, aty ku nga lart duket se si po digjet lagja Boje në Krujë. Pas shpinës time janë minimalisht 5 vatra zjarri dhe në këto vatra zjarri rreth e qark janë disa banesa. Ka qenë kërkesa persistente e qytetarëve të Krujës dhe banorëve të kësaj zone për të treguar nga afër se çfarë po ndodh pikërisht në këtë zonë. Ka 2 deri në 3 ditë që zjarri në këtë zonë po vazhdon ditën dhe natën dhe në këto momente po vazhdon akoma me intensitet lart për shkak edhe të erës. Ju po shikoni që po fryt dhe e favorizon që flakët e zjarrit të vazhdojnë dhe në zona të tjera. Pra këtu kemi një pamje më të qartë se çfarë po ndodh në qytetin e Krujës. Betejë me zjarret nuk ka përfunduar në Krujë që nga dita e shtunë 8 gushtit që ka qenë e shtuna e zezë, sot jemi ditën e mërkurë, po vazhdon betejë e zjarreve. Kemi flak dhe në abaze të cilat janë të figura, ndërkohë që në Boje kemi zjarre aktive. Po ashtu edhe në Krast, pra Krasta është ngjitur me lagjen Boje, por lagja Boje është një lagje e banuar nga qytetarët. Pra e shikojmë, aty është edhe rruga kryesore që lidh Krujën me Fushkrujën, por këto flak zjarri të paktën në 5 vatra që e bëjnë akoma më të vështirë shkuarjen e tyre, janë aktive në këto momente që flasim në qytetin e Krujës.